deputetit Salih Përirisha në përmjet zëvëndësimit masës sigurisë. 75 vota pro, kërkesa miratohet. Pa imunitet, të them jem mai fort se kur. Mirëmbrëma për të gjithë të nderuar teleshikues të Report TV, mirë se vini në Frontline, siç do të jente në orën 21:00 me së bashku me mua Marcela Karapanço në transmetim të drejtë për drejtë dhe të martave në orën 18:30 minuta me Frontline Interview. Asgjë e jashtë parashikimeve sot në seancën në shumë pak minutësh e zyrtare të parlamentit ku votua në fakt me 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, heqja e imunitetit, zhveshja e zotit Berisha nga imuniteti në parlament pas kërkesës së spakut, e miratuar më herët për gjatë javës, në mbledhjen e këshillit mandateve dhe rregulloreve me raportet për kacet, miratuar sot në parlament, zoti Berisha nuk ka më imunitet dhe mund të hetohet. Kërkesa më njëherë ku vendi duket se nuk ka pritur dhe nuk ka humbur kohë, kurieri ka shkuar më njëherë në adresën e spakut për ta dorëzuar atë, tashmë do t'i mbetet spakut për t'u drejtuar gjykatës dhe do të shohim se cili do të jetë në fakt edhe afati që do të marrë i gjithë kjo procedurë. Por për diskutuar për gjithë këtë situatë, ndërkohë që votohej në parlament, jashtë ka pasur dhe protesta, por dita ka qenë shumë e ngjeshur, protestat do të jenë edhe më tej, zoti Berisha ka deklaruar nga protesta, nga gjithë komunikimet që ka pasur sot me gazetarët se edhe pa imunitet ai ndihet më i fort. Por sa realisht më i fort është ish kryeministri Berisha aktualisht kur do të përballet me drejtsinë me një ashpërsim të masës së sigurisë së kërkuar nga spaku, a do të ketë arrest shtëpie, do të ketë arrest me burg për ish kryeministrin? Kjo mbetet për tu parë, për tu diskutuar në gjëre gjatë sot në Frontline, ndërkohë që do të kemi të tjera zhvillime dhe pas ditën e sotme ka pasur një tjetër mbledhje të kryesisë nga Partia Demokratike, do të kemë menjëherë komunikimin e drejtë për drejtë me kolegen Daniela Malokus apo Regjeta këtë gati, ndërkohë që kam kënaqësinë të prezantoj dhe diskutoj këtë temë sot në studio me zotin Plator Nësturi, faleminderit analist, gazetar, mirë se vini në Frontline zotin Nësturi. Zoti Leonardo Olli, faleminderit, gazetar, mirë se vini në Frontline sërish. Kënaqësi. Zoti Lavdrim Lita, drejtori Faktor.pl, faleminderit, mirë se vjen në Frontline. Faleminderit. Zoti Poli Hoxha, faleminderit, drejtuesi Alfa Press, faleminderit, mirë se vjen në Frontline. Mirë, do të hedhim njëherë syt nga selia e Partisë Demokratike, sepse pasdite sot me sikurse e thash, ka pasur një mbledhje dhe është përfunduar me disa vendime që do të marrë Partia Demokratike dhe aksioni që do ndjeki opozita në vim. Nuk e di nëse e kam kolegen Daniela Maloku në lidhje të drejtë për drejtë tani regjia për të komunikuar. Daniela, mirëmbrëma. Faleminderit që jemi së bashku edhe në këtë orë të vonë në një ditë super të gjatë dhe të lodhshme për ty të raportimeve në kohë reale për Report TV. Falenderoj. Cilat kanë qenë detajet që na përcjell nga mbledhja? Çfarë ke mësuar përmes burimeve të tua? Atëherë, Marcela, ka qenë një mbledhje gati 1:30 e kryesisë së Partisë Demokratike të rithemelimit pas një dite të gjatë me takime me deputetët pasi u zhvesh nga mandat, nga imuniteti, po themi zoti Berisha. Tashmë ka nisur disa prej takimeve më të rëndësishme sa i takon pikpyetje se si do të drejtohet Partia Demokratike e rithemelimit në kushtet kur zoti Berisha mund të pranojë edhe arrestin e shtëpisë. Në këto kushte, ditën e sotme, është zoti Berisha që ka mbledhur kryesin me disa vendime, vendimi i parë. Po, shoh që ka lëvizje edhe pas kurizit të tënd, nëse do të ketë dalë zoti Berisha. Dal nga selia e rithemelimit edhe... Po, do të ketë një dalje, zoti Berisha, mbetet për të parë nëse do të flasë për mediat, por ajo që po theksoja është se ditën e sotme vendimi i parë i kryesisë në fakt ishte thirrja e mbledhjes së këshillit kombëtar si organi më i lartë, po themi drejtues midis dy kuvendeve të një force politike, është pikërisht dita e shtunë kur do të mblidhet këshilli kombëtar me gjas për diskutuar lidhur me situatën pas dhënjes së autorizimit nga kuvendi ditën e sotme, ndërsa po ashtu në kryesi është vendosur për të patur edhe një riorganizim të strukturave për të përfshirë edhe deputetët. Zoti Berisha është, si e një, një ndjekim? Vendimet e kryesis janë së pari një shumë fishim i të gjitha përpjekjeve për betejnë pakthim, o sot o kur. Së dyti, kryesia vendos të thrasë këshillin kombëtar ditën e shtunë.
Këto ishin vendimet, pastaj u diskutua për disa çështje organizative, në mënyrë që të ristrukturohet në një farë mënyre sektori i riorganizimi, duke mbetur sigurisht zoti Mineroli sekretar i organizimit për partin, por duke krijuar dhe disa koordinator të cilë do merren me organizimin. Po u hodhen ide dhe është e mundshme që të krijohet një grup koordinator qendror për Tiranën, për degët e Partisë Demokratike të Tiranës. Zoti Berisha, është diskutuar që në këtë riorganizim të thirret edhe grupi i deputetëve të Gazmend Bardhit. Janë grupi i deputetëve të Gazmend Bardhit është grup i Partisë Demokratike dhe ata në çdo hap të saj janë pjesë e rëndësishme, kanë rolin e tyre, do ketë rolin e tyre. Zoti Berisha, po koordinatorët që do të caktohen në bazat të mbledhjes ju keni mbajtur ditën e sotme, do të koordinoni me zotin Bardhi për të gjetur emrat përbashkët, mos ketë përçarje. Natyrisht, të gjitha do bëhen në bashkëpunim me të gjithë faktorët e drejtues të partisë. Zoti Berisha, po. Zoti Berisha, keni kaluar një ditë shumë gjatë sot në zyrë, një deklaratë e vazhdueshme e juaj ka qenë do flas me avokatët në raport me një pyetje të vazhdueshme që ne kemi bërë. Dita e gjatë, por mos harro, siç e shef, energjia është e mjaftueshme për të vazhduar edhe me të këtë ditë. A duhet drejtoni ju Partinë Demokratike edhe pse gjykata mund të marrë çdo vendim ndaj jush, natyrisht, natyrisht që asnjë vendim i gjykatës nuk mund të realizoj ëndrat e Edi Rams, po do i qëndroj për ball gjerë në gjujzimin e ti. Një pyetje për riorganizimin. Ai është frikacak, zgjodhi këtë rrugë, por e garantoj që do të përfundoj aty ku e meriton. Zoti Berisha, duke qenë se sot është vendosur riorganizimi i partisë. Jo riorganizimi, jo. Jo. Riorganizimin në disa pjesë. Jo i partisë. Jo. Sektori i organizimit është tjetër, domethënë kur sektori i organizimit krijohen disa që doan krijohen postet e koordinatorëve si ndihmës të kryetarit, të cilët do merren me organizimin e partisë nga një rajon secili. Pikërisht. A është Sali Berisha në këto momente i pakënaqur me strukturën organizative të partisë? Si mund të jem unë i pakënaqur kur ti je shef që partia është në këmbë, në betejë? Por përmirësimi, dhe nuk mund të them që kjo situatë kërkon disa ndryshime, disa përmirësime të mëtejshme. Por partia nuk mbalet më. Datë për proteste të tjera, zoti Berisha? Zoti, po pa diskutim. 27 është ditë proteste. Zoti Berisha, dhe një pyetje lutem. Urdhoni? Do ta drejtoni ju atë protestë te gjykata e lartë, do jeni ju te gjykata e lartë? Ta shohim. Zoti Berisha, një pyetje lutem. Po. Zoti Berisha, një pyetje. Zoti Berisha, një pyetje. Analistën ngrihen pikë pyetje dhe thonë nëse zoti Berisha ka nisur përgatitjet për të vuajtur, për nëse vendoset arresti i shtëpisë të qendrojë në Selim Blu. Keni një përgjigje për këtë? Gjithçka varet tani, gjithçka është e hapur. Por natyrisht më duhet disa orëndi. Jo orëndi, orëndi. Jo, më duhet këshilla avokatit. Mirë pafshim, do të zgjidhë. Mirë pafshim. Okej, mirë. Nuk e di nëse e kam ende Danielën, të lutem, në komunikim të drejtë për drejtë dhe më dëgjon. Daniela? Po, Marcela? Po, e dëgjua në fakt, zoti Berisha. Po, Marcela, të dëgjoj, në fakt, këj ishte komunikimi i shkryeministrit Sali Berisha, i cili konfirmoi atë që po thonim edhe në nisje të kësaj lidhje, që u morë vendim për thirrur këshillin kombëtar, që me gjatë zoti Berisha, në rast se nuk është marrë asnjë vendim, ende nga gjykata do të jetë ai që do ta drejtoj, por edhe në mungesë të zotit Berisha, zakonisht është, pra, Këshilli Kombëtar ka një drejtues, ka një kryetar, që është Edi Paloka, dhe mbase në mungesë të tij mund të jetë zoti Paloka që mund ta drejtojë. Miqit, atë interesante është edhe fakti që sikurse e konfirmoi edhe zoti Berisha, është pikërisht riformatimi i strukturës së organizimit
të Partisë Demokratike, me gjithas kjo bëhet për të përfshirë edhe deputetët e grupit të Gazmend Bardhit në, po themi, procesin e riorganizimit të partisë, që flitet, ose të paktën kryesia ka hedhur mendim mbrëmjen e sotme që të ndahet në disa rajone kryesore, ku Tirana të ketë një rajon të sajnë për shkak të, po themi, ndarjes në Deg më shumë se sa zonat e tjera apo qytetet e tjera, dhe pjesa tjetër e rajoneve të jetë ndarë në kryesisht si kurse janë, po themi, rajonet e vëndit, kryesisht rajoni verior dhe jugor të strukturave të Partisë Demokratike të Rithemelimit, për të përfshirë mbase edhe pjesën e deputetëve të Gazmend Bardhit pikërisht në këtë riorganizim të Partisë Demokratike të Rithemelimit, e cila në kushtet kur zoti Berisha po përballet gjithnjë e më shumë me drejtsinë, lind edhe pikpyetja dhe diskutime se kush mund të jetë pasuesi i tij në krye të kësaj pjese të Partisë Demokratike. E qartë. Daniela, të falenderoj për raportimin e palodhur sot që nga mëngjesi me Kuvendin. Faleminderit që ishe edhe në frontline. Mirë, zoti Berisha ndan një skenar të hapur. Do të këshillojmë avokatët, por gjitha skenarët janë të hapur për ngujimin në seli. E shihni zoti Olli të mundshëm nëse do të jetë ajo, le të themi, shtëpia ku mund të shfrytëzojë zoti Berisha të gjithë aksionin e mëtejshëm? Unë besoj se pararendën ndonjëherë për të shkuar në momentet më fundore. Po. Por unë do të filloja duke marrë shkas nga aktualiteti dhe nga ato që tha si zoti Berisha, por që bëri dhe komentet edhe gazetarja. Shko, ristrukturimi i njërit nga departamente, si që është do më thënë pjesa organizimit partisë, nuk është në një gjë, do të thoja, kaq e veçantë. Ajo është një histori e cila lidhet kryesisht me performancën një e para, e dyta lidhet me mungesën ende të zgjedhjeve në forumet e brendshme në Partinë Demokratike dhe në mungesë të disa strukturave të cilat ne e dim që nuk e se funksionojnë sa hatë si dikur në Partinë Demokratike, është e nevojshme edhe mbulimi me individ, do të thoja, në teren të cilët kanë aftësinë e grumbullimit dhe të thithjes dhe të antarësisë së PD-së, por dhe simpatizantëve të cilët do të jenë një pjesë mbështetëse kryesore në protestat e pritshme të opozitës. Kjo është arsyeja. Mm-hmm. Nuk besoj se ka lidhje me çështjen e deputetëve ose grupit deputetëve, se tash kjo u bë histori, s'po dim si t'i vëmë dhe emrit, se tani sado konfiguracione që t'japin. Ka një lloj përzgjedhje, pra, nuk po jeta asgjë për dua të them që nuk ka lidhje fare çështja e pjesëmarrjes ose e angazhimit, pra, por bëhet ky organizim për të përfshirë deputetët, s'ka lidhje. Sepse çështja e deputetëve është e përcaktuar shumë thjesht, mblidhen organet drejtuese dhe thonë që X deputet do të jetë, domethënë, i pranishëm në zonat 1 2 3 4. X deputet do të jetë i pranishëm në zonat 1 2 3 4. Pra, nuk ka lidhje me prezencën e deputetëve. Deputetët janë elementi fundor që orientohen ose që i atashohen strukturës. Është ajo që është pjesa poshtë. Po. Ajo e cila kërkon nevojë, domethënë, të menjëhershme dhe imediate për t'u përthithur dhe për t'u aktivizuar, sepse është, do të thoja, në një moment që ka një lloj pasiviteti, ka një lloj ambiguiteti. E gjithë historia që po lidhet tashmë me zotin Berisha, mirë apo keq, pa përfshirë tu pjesën e spakut, po e shfrytëzuar, do të thoja, mjeshtërisht nga majoranca, të krijon idenë që po humbet prisi. Në fakt, e para, dua ta filloj tashi në pjesën e dytë të argumentit tim, që ndoshta mund mos kemi fare ashpërsim të masës sigurisë. E që imunitetit është thjesht një procedurë e cila lidhet me nevojën për të hetuar një deputet, që në rrethana të tjera mund të mos ishte bërë. Kjo është e para. E pra, dyta, ju thoni që do të qëndrojnë, mund të qëndrojnë, një nga skenarët është të qëndrojnë në këtë masë. Në të njëjtën masë detyrim paraqitje. Por për çfarë nevojë do të ishte e gjithë kjo? Sepse pasaj, nuk po pa e atëre. Nuk ju bind oficerit dyqësor. Jo, sepse zoti Berisha, por dhe një pjesë e mirë e opinionit të jurisprudences, ka ngritur pretendimin që në çdo moment që do të shkosh qofte në konceptin e detyrim paraqitje, pra aq kohë sa ke imunitet, ti nuk mund të shkosh. Ose me imunitetin,
Okay. Dhe më formuloa këtë akuzën. Pra, autorizimi nga parlamente. Sepse kemi shkelje të së drejtës dhe shkelje së drejtës se dëgjon, ne ndonjëherë themi mos se ç'a problemi ka. Ne them ç'a është demokracia, se e themi vazhdimisht, unë e them dhe i mëshoj vazhdimisht. Oh. Është procedurë. Dhe nëse ne duam të kemi demokraci, duhet kemi 100% procedurën dhe vijojmë më pas. Se u odhën skenar të ndryshëm. Mm-hmm. Po mirë, shumë bukur. Po marrin mirë qenë se do jetë dhe me arrest shtëpie dhe me arrest se lije le ta quajmë. Nuk e pengon absolutisht asgjë në mjetet e sotshme të komunikimit që Zoti Berisha të drejtoj edhe forumet e partisë online, të jetë pjesë aty prezenc në mërvin në përmjet videokonferencave, okay, të jetë prezenc nga shtëpia e ti në përmjet video. E vetë mja gjë që do të jetë në rase do të kemi një ashpërsim të masës, do më thënë kuptimin qoftë arrest shtëpie, po qoftë arrest me burg, do të jetë fakti që ai nuk do të jetë i mundur fizikisht të jetë prezenc diku, po virtualisht. Po sot është shumë e thjeshtë kjo gjë. Virtualisht, zoti Lita, a mendoni që meqense duat marr shkas nga fjalia e fundit e zotit Olli, a mendoni që në një arrest shtëpie do të nisë një Big Brother Berisha? Pra do ta kemi nga një komunikim shtëpie izoluar, por gjithkohës në transmetim? Patjetër, ai ka parashikuar të gjithë skenaret, duke njohur edhe faktin që ai ka një përvojë shumë të gjatë në politikë, prej 3 dekadash qeverisë si në front line, si në prapasken, të gjithë politikën dhe partinë demokratike, sigurisht. Sot ishte një ditë dështimi për të, sepse fakti që njerëzit nuk e mbështeten, nuk dolën, dhe personalisht kalova për të parë pak protestën, dhe vura re një gjë shumë të trisht, që njerëzit kalonin dhe nuk i kthenin syt nga protesta, dhe kjo nuk ishte ndodhur asnjëherë, sepse njerëzit kanë një farë kurioziteti për protestat, për çfarë protestohet, dhe njerëzit, qytetarët e Tiranës, kalonin aty, madje kthenin kokën nga krau tjetër për të thënë që nuk kemi punë me këtë dhe nuk kemi punë me hallin e tij. Dhe sigurisht ardhja e kësaj mbledhje kryesie të rithëmëlimit vjen për shkak të dështimit të mosbindjes civile si brenda si jashtë. Sepse ne sa e patëm apo jo një këshill kombëtar. Këto reorganizimi aty ka qenë, ai Ervin Minarolli ka qenë sekretari organizativ i Bashës prej 8 vitesh, 12 vitesh është aty. Ka një shef organizimi që quhet Kleves Balliu. Pra janë 10 persona, personazhe që merren me organizimin e rithëmëlimit partisë protestave, por të gjithë hallkat e zinxhirit kanë dështuar sepse zoti Berisha e ka përqendruar të gjithë vëmendjen tek vetja e tij, tek familja e tij dhe tek përballja me spakun ku njerëzit janë pak të hutuar, njerëzit e Berishës po them, sepse në fund të fundit nuk është halli i tyre, është halli një personi i kapur gafil me letra dhe sigurisht duhet të përballet me ligjin. Dhe jam dakord me zotin Olli që thotë demokracia është procedurë, por është dhe ligj. Është dhe respektimi i vendimeve të gjykatës, nuk është vetëm procedurë. Pra kur ka një kërkesë nga spaku, ka një filtër gjykatës si GKO-ja që jep një vendim. Pastaj ka dhe një apel që e konfirmon, ka dhe një gjykat kushtetuese që reagon, ka dhe një vendim parlamenti, pra ne duhet të shikojmë në tërsi gjërat, pra demokracia okej, procedurë okej, por dhe gjykata duhet të respektuar, sepse nëse ne japim shembullin që gjykatat nuk respektohen në këtë vend, do fillojmë të kthehemi në si them, në një luftë civile, në një kaos që ne nuk është se nuk e kemi eksperimentuar më parë. Nuk besoj se është respektuar ka shumë gjykata në çështjen Tahiri. U shtynë dhe u zvaritën procedurat deri aty ku zmbante mua pilafi. Por nëse tash që mos bëjmë, domethënë unë jam dakord në parim që duhet zbatuar. Po pra që kohë sa është ngritur një pretendim, pavarësisht se nga gjykata dhe gjykata sot kushtetuese është preu, i cili thot bie ndesh me të drejtën kushtetuese, me funksionin e deputetit, s'ka rëndësi se si e ka emrin. Dhe unë nuk them që mund Sali Berisha mund mos ketë një hallin e tij personal, por nuk besoj se halli personal i Berishës është me drejtsinë. Sepse ne po flasim dhe më erdhi keq në një moment një shprehje që ne heqim fare edhe prezumimin e pafajsisë. Pra, unë jam nga njerëzit më kritik me zotun Berisha sa i takon menaxhimit të Partisë Demokratike post opozit kur ai ishte dorëhequr dhe drejtoi. Ju e dini, madje kam qenë nga ata që jam shkëputur nga Partia Demokratike pikërisht për arsye të parimit dhe principit. Por ne nuk po flasim për këtë pjesë, ne po flasim për një rast konkret. Dhe çështja qëndron që ai thjesht është i dyshuar në këtë mes.
prezumimi pa fajsis, kanë dalë me dhjetra të dyshuar dhe pasaj janë liruar, ndërkohë që kemi dhjetra të tjerë të provuar dhe me masa aresti dhe bredhin të lirë. Dhe nuk besoj se zhvëndo njeri në lëvizje për t'i gjendur këta që janë duhet i paraqiteshin për para adresis, dhe këta për persona me imunitet janë, dhe këta halet e familjes tyre kanë, se nuk pse një njeri pa diskutim që ka edhe çështën e karta morale, çështë e familjes, po e unë kuptimi se mra bomba. Pra, duhet të them që ne duhet të jemi shumë të kujdesëm, sidomos kur flasim në opinionin publik, në raport me çfarë përfaqëson, me identitetin e deputetit, qoftë ky deputeti Berisha. Dhe pastaj mund të marrin shkallë mbas shkallë të gjithë performancën, punën, problemet që janë krijuar në PD, dështimin që ka ky sektor i organizimit, sigurisht bie dakord me ju që ka dështim, se ndryshe po mos kishte dështim, dështim nuk kishte nevojë për riorganizim të strukturës. Por, këto janë elementë të tjerë që nuk mund t'i vëmë në të njëjtin emërues, pra do t'i marrim me radhë, e zbaton apo nuk e zbaton, tani do vi vendimi gjykatës dhe thotë arrest, fjala vjen qoftë me burg ose shtëpie. Ç'a do bëj? Nuk mund ta refuzoj. Nuk mund ta refuzoj. Por, do të thonë kjo në vjen si rezultati një sjellje dhe një elementi i cili bazohet mbi pjesën e detyrimit ligjit, po dhe mbi pjesën e procedurës. Okay. Zoti Berisha është personi tim. Nuk është personi dënuar. Ky është një fakt i cili nuk ke hiç drejtën aty për të qenë pozicionin që ka, për të ushtruar leadershipin që ka, detyrën si deputet, si politikan dhe gjithçka tjetër. Ajo çfarë ne pam në gjithë këtë një muaj e gjysëm, nuk ka qenë kjo gjë. Pra, se është i fajshëm apo jo zoti Berisha. Ne jemi marrë më tepër me sfidën që i bëri sistemit zoti Berisha. Pra, ndryshe do të ishin bisedat sot, që ose i do vijen në dispozicion të drejtësisë, që thotë, po, dakord, unë vijem në dispozicion saj, lidhur me akuzat që keni, lidhur me hetimin që bëni, me njëse akuzat direkte ende nuk ka. Po, jam dakord, por në këshillin e mandateve dhe rregulloreve, prokurorët e spakut nuk paraqiten prova. Po, kjo ka është problemi. Edhe zotë Berisha vetë nuk e di për çfarë. Ja, nuk është vërtet, nuk është vërtet. Në relacionin që ka dërguar spaku, në 7 faqe, faqa 2 thotë 3 herë, Zoti Berisha, shteta si Berisha, ka kryer veprime aktive 3 herë me urdhra, vendime kryetëreshëje, trupa inspektimi, sepse aty te trupa inspektimit nuk thuhet një gjë shumë të rëndësishme, që ai inspektori që të shkonte të kontrollonte komandën logjistike që Nardi e di shumë mirë se çfarë do të thotë, ishte trashëgimtari i pronës tek Partizani, kishte konflikt, kishte konflikt për drejt interesi në çështje dhe Zoti Berisha lëshon një urdhër për të shkuar të kontrolluar dhe për t'i bërë shantazh presion atij komandantit general Lat Qiriazit, që të marrin në ndërzim pronën e pastaj ta çojë tek Ministria e Ekonomisë. Dhe personi që i bënte inspektimin ishte pronar një nga familjet pronare të Sport Club Partizanit. Pra kryeministri e dinte që aty kishte një konflikt interesi, sepse nuk ishte si mos ta dinte kur dhëndri i tij ishte po trashëgimtar në njëtën pronë. Pra kemi gjëra shumë konkrete. Nuk ta mbaroj, ta mbaroj se nuk e përfundoj. Po, ta mbaroj. Kjo është më marr me detajet. Unë po e shoh pak më në makro. Ne kishim bënim pikërisht me elementin e themi që edhe vetë spaku duhet binte dinjitet në vetë në vend. Sepse ju bën një sfidë dhe realisht kishim një ngërç legal. Ngërç legal i cili nuk po ecte përpara dhe aq më tepër që shkaktoi dhe një lloj krize e sforcuar, gjithsesi, por që gjithsesi ishte një krizë që u shfaqet në parlament. Në këtë kuadër, unë mendoj që nuk është çështja thjesht Berisha. Problemi është se çfarë po tërheq Berisha nga pas. Sepse realisht ne pavarësisht se zoti Berisha doli sot që unë jam më i fortë se kurtha, po, sepse kjo është çështja e opozitës. Po jetohet Berisha, nuk po jetohet opozita. Po? Janë dy çështje të cilat nuk duhet i harrojm. Mi pra, po kush e thirrë qytetarët në protest? Po sa, shiko, është turp tani temi sepse kemi bëjmë me Partinë Demokratike. Partia Demokratike dikur 10.000 veta i thrisë për gjysmë dite. Po, sot sa kishim? As 200 veta si shpër. Po, sot ka përcjell me dron sot planin. Është tjetër, pra, kemi një status komplet tjetër. Dhe çështja nuk është ke kauzat, çështja është se nuk beson me njerëj. Dhe unë shof një shqetësim zotit Berisha, jo për faktin se po mere masën dhe ti. Problemi është që Berisha ka qenë një idhull, një zot, brënda se partia.
dhe dikur edhe në antikitet, dhe më thënë, zotat ishin të adhurushëm. Mirë po, ishin të adhurushëm deri momentin që gjakosishin. Po të gjakosishin, atëherë duke ishin si njerëz zakonshëm. Dhe sot, Zoti Berisha është gjakosur nga ligji. Dhe kjo e bën atë shumë të zakonshëm. Dhe shikoi rjedhoja tjera, jo vetëm për mënyrën se si po luhet politikisht nga ana e rithemelimit, por nga ana tjetër edhe për zhvillimet cilat nuk mund të barazojnë dot hallin e Berishës me hallin e me krimin e një opozite. Dhe nëse Vutëre kishe shumë merak për bardhin dhe për deputetet e ti. E kemi pjesën e dytë, raportin. Jo, ishte një element i cili tregon që ka hallin se kshu fillojnë rrjedhjet, një nga një. Bardhi ishte është prurja e fundit dhe mund të jetë ike e parë. Po, se dhe përbatut pastaj, për se bëhet pyetje në lidhur me çështjen e a do jetë në zyrë apo në shtëpi. A do të nisi një Big Brother? A do të nisi një Big Brother, Zoti Berisha? Në zyrë nuk mund të jetë. Pse nuk mund të jetë? Sa të pamundur e shihni ju ngulimin e tij atje? Jo, ka një arsye shumë thjesht legale, që ka të bëjë me kodin postar. Sepse Zoti Berisha ndodhet aty në ato zyra, cilat janë pronë e Partisë Demokratike. Dhe nuk ushtron detyrën e tij aty. Madje nuk janë as pronë e partis, janë përdorim, ato janë pronë shtetërore. Kështu që jo, jo, janë dhënë përdorim. Më shumë se tashmë janë dhënë. Jo, jo, janë dhënë. Janë dhënë në përdorim Partisë Demokratike. Po pra, po nuk janë. Mund të ri aty vetëm nëse jep. Nëse Partia Demokratike shkrihet si. Po ma lër ta mbaroj tani. Nëse vetëm nëse Zoti Basha jep një vërtetim që po rri me qira aty. Me datë 27 atëherë do shohim se çfarë do ndodhi. Po le të lutem. Si është këtë? U harxuar shumë kohë, megjithatë është puna juaj, domethënë me teknikalitetet u kthyem prapë te dosja partizane. Jo, biseda është lirë dhe të gjithë janë të drejtën e tyre të jetë opinione. Të gjitha këto janë të edhe madje edhe procesi është i tejkaluar me vendimin e gjykatës sot vajti shkresa. Sot çfarë mendon që do të ndodhi? Tani nga kjo mbledhja, nga kjo mbledhja e kryesisë, un kuptova që më në fund, pas 2 vitesh ka filluar të dalë ëndra. Do më thënë të kthejë në realitet. Kanë 2 vjetë që thonë, o Zotë në i bëjë ndër, nuk ka non grada, pavarësi se shtetet e bashkuarat e Amerikës thonë, ora e kemi non gradën me fakte dhe zyrtar të lartë dhe një shtetë që ka një 300 agjensit më të fuqishme, nuk ka non grada britanike, është komplot, është konspiracion, iku kjo. Pastaj, nuk ka fakte, kur të ketë fakte, unë jam i gatshëm, erdi një fakt fare i vogël, se t'jeni të sigurt, erdi një fakt fare i vogël dhe u shmang dhe bëri për mendimin tim më të keqen që do t'i bënte, që unë do t'ja uroja dhe çdo njeri, domethënë që i do të mirë dhe madje shumë miq i kanë thënë që mos funksiono kështu sepse dhe politikën do ta kishte bërë më të mirë, më të fortë në proces, në proces. Kështu që ky riorganizim i sot ëndër ishte që na do gjithë populli, na duan gjithë demokratët, me një fishkëllim me ata ka ngelur ora me 300 mamurasit ne rëzojmë qeverin, u pa që gjitha u bësh gjendra, do më thënë janë në fazën e shgjendrës, dhe janë në këtë realitet që hajde tani fillojmë dhe riorganizojmë nga e para. Tani, pyetja tënde që fillove emisionin dhe që është thelbi, besoj unë i kësaj që është, çfarë do ndodhë me rithemelimin dhe me këta? Unë mendoj kështu, që rithemelimi që kur është krijuar, dhe fuqi, dhe frymë, dhe forcë, do më thënë se është e njëta gjë me fuqin, ka Sali Berishën. Por njëkohësisht, dhe thëmbër akili, pikë të dobët, ka po Sali Berishën. Për 2 vite e resht, kjo thëmbër e akilit është mundur me një fuqi të madhe mediatike, ca për nostalgji, ca për biznes, etj., e kanë fshehur. Sot, me zhvillimet e spakut, kjo thembra, kjo dopsia, ka dal hapur dhe është goditur. Dhe unë mendoj që rithemelimi nuk mund të ekzistoj pas Sali Berishën dhe ai e di dhe vetë. Pra, ai e di dhe vetë dhe prandaj thotë që unë do bëjmë... Nëse bie lideri, bie dhe partia? Po pra, kjo është shkon, në qose do ka shumë raste në botë, por në qose ka një rast 100% tipik të thënë i së Majakovskit për Leninin dhe Partinë Komuniste të ishë
Bashkimi Sovjetik, që kur themi Leninin në kuptojnë partijat, kjo është tipike për Berishën dhe është e vërtet, sepse ta thash që ai e ka frymën dhe madje edhe nga interesa më të ngushta pragmatiste, shumica shkojnë dhe këta që kanë gjelur shkojnë tek Berisha në çkuptim. Dikush u bë njëri në kohën e Berishës kryeministër president, erdhi nga një vend me një valixhe druri as pas gjë, u bë drejtor, u bë tatimor, dikush e do. E do me do, është besimtar. Është dikush tjetër. Dikush tjetër nuk ja harron se erdhi nguli hurin te tokat, te pronat e të tjerëve, Berisha ma legalizoi, jam bër me shpinë mes Tiranës, tek ajo shtëpi është bër pallat, jam bër me dyqan me të gjitha. Kaq e thjesht është. Por dhe kështu që në këtë kuptim, çfarë kanë gjelur janë të Berishës. Në qoftë dhe Berisha duke ditur këtë gjë, prandaj dhe thotë që dhe nga thellësit dhe vazhdon ti mbaj dhe karta e fundit që po përdorësh martirizimi. Dhe ta mbyll me që folën më gjatë kolegët, dhe kjo puna e kësaj është në funksion të këtij lloji martirizimi, kjo ngujimi, ky bunkerizimi tek selia e Partisë Demokratike për të thënë që ja është mbyllur gjithë Partia Demokratike. Por nuk funksionon, nuk mund të funksionojë ligjërisht, veçse nëse zoti Berisha, jam i sigurt që e di, do doj që të dalë në televizor me pranga në duar, sepse do t'i shkojnë atje me atë dhe ashtu se nuk mundet, se po të ishte kështu, ata 15 zyrtarët e bashkisë, ai një po të marr rastin e fundit të arrestimeve të Spakut, shumë mirë thoshin është nuk është e drejtë na kanë kështu dhe ashtu thon ata, dhe avokatët e tyre pavarësisht se si u japim zënë, nuk është po na bie në qafkot dhe un do ta kryej masën time, thot, se ke dhe nga arrest shtëpia atje, sa duash nga ata, do ta kryej masën time në zyrë. Ç'është kjo? Si do ta kryesh masën në zyrë? Këto të tjerët pasaj që s'ka asa drejtë. Kjo është skenari hipotetik dhe po e bëjmë të fkryer. Po, për mendimin tim është, jo, është i pa kryer ligjërisht. Jo, është një nga po mirë pra, është dëshira. Shiko tani, dëshirore, koha e ardhme dëshirore funksionon të këta. Tani, gjithë problemi është. Që se është Spaku e bën urdhërore, pastaj edhe dhe shpije. Po, policia, thot ti, këtu lexon në shtëpi, merr adresën e shtëpisë. Kemi dhe kur i shkuan dhe për masën të selia, se i ka shkuar dhe se mund të kështë ligjëruar që atere dhe këtë zyrën. Se s'ka ligjëruar dhe zyrën, i ka dalë zoti Flamur Noka dhe ka firmosur një këshu dhe ju ka thënë. Nuk e ka shkuar adresën. Nuk ka Sali Berish në këtë ambient. Ka që është mbyllur e iso. Marcela, të lutam vetëm një diçka. Para se, pa, nuk do t'a zjasë shumë, do jem telegraf fare. Unë mendoj që duhet jemi pak edhe më me kam në tokë me i fjalë qofte dhe me këtë zotin që ka filluar të nxjerrë gjakë. Një sondazh që është bërë krejt rastësisht dhe s'ka lidhje fare me zhvillimet, këtu, rëzon pak a shumë opinionet që dhanë kolegët e mi të nderuar në studio, që ky Berisha është kaq pak të mbështetin. Për arsyen e thjesht sepse del lideri i dytë politik mi preferuar në Shqipëri, mbas kryeministrit Rama. Se nuk po llogarisin presidenti, se presidenti lutem ta marroj të dëgjova me shumë. Nuk e di se nuk e citove dhe sondazhin, po çrëndsi ka, kam respekt. Unë shikoj sheshin më zotrin. A të mbaroj pak të lutem? Po mirë, po ti unë shikoj elefantin tipon po. Po më le, po të më lejosh do të vi ke sheshi. Po pra po. Po të lutem. Lutem, nuk ndërpreva. Pra e para e punës dhe lideri i dytë mi preferuar. I kini aty sondazhet, nuk i kanë bërë unë, për fat mirë bën nga një kompani greke. Shkojmë t'i japim gjithë i lexojmë. Vim tek pjesa që me drejt Poli thot me i fjalë mungesa e njerëzve, pasaj u than këtu dhe kthyen kokën e tjera me radhë që më duken pak a shumë hiperbola, por shumë e thjesht. Jam një nga ata njerëz që kam kërkuar me këmbgulje kur kam qenë pjesë e PD-s të mbarojnë protestat e partive politike. Partitë politike, sa do që tjetë kjo demokracia jonë, hibride, e halakatur, si të duam të quajmë, nuk mund të zgjidhim më punët me proteste. Partitë politike frymzojnë dhe inspirojnë në përmjet programi dhe projekti që kanë për qeverisje. Protesta ju takon atyre që janë të papërfajsuar. Ky ka qenë mendimim standard, thënë në strukturat e Partisë Demokratike, pa fundësisht, që në 2014, që në 2015, e më pasë. Dhe kjo ka qenë një pasaj nga kritikat e mija më të forta, sepse i abuzimi i madh që u bë duke nxjerr njerëzit me atë çadrën e famshme, e tjera, martirizime të
mbështetësve të Partisë Demokratike dhe antarëve të Partisë Demokratike, së bashku me ato xhirot pafundësisht dhe bombardimet me gaz të 2018-s, nuk bën asgjë dhe më shumë dhe më pak se të vrasin institucionin e protestës. Dhe sot po korin atë vrasjet institucionit protestës. Por kjo nuk do të thotë se s'ka mbështetje, sepse mbështetja nuk vjen vetëm duke dalë aty në Peru. Këtë ministër, jo po dua dhe këtë ministër, sigurisht që dhe qytetarët nuk të ndjekin më nga pas. Po pa diskutim, sepse i kanë stërmunduar. Okej, mirë. Në fakt, regjia, nëse do kemi tani komunikimin edhe me Genzi Burimin, gazetar analist nga Franca, direkt në Skype për Frontline, për të marrë dhe opinionin e ti lidhur me zhvillimet e sotme në parlament, votimet dhe për rastin Berisha. Ty dhe më konfirmoni nëse zoti Burimi është gati? Okej, zoti Burimi, më mbrëma, faleminderit, mirë se vjen në Frontline. Dua të ndaj me ju të njëjtën pyetje që kisha dhe me panelistët e nderuar në studio. A është sot zoti Berisha më i fort edhe i zhveshur nga imuniteti dhe mbledhja e radhës që pati sot në selinë e Partisë Demokratike, një këshill kombëtar që do të mbledhë të shtunën dhe riformatim, nëse do ta quajmë të tillë, sepse zoti Berisha tha që kryesisht fokusi për Tiranën, por gjithsesi do të ketë diçka që do të lëvizë me strukturat. Si ishin këto dy zhvillime? Po mendoj se është më i fort, po jo sepse po zhvishet nga imuniteti, kjo e shton, por është më i fort për shkak të gabimit strategjik të Ramës. Sepse Rama gjatë dy viteve kishte një narracion që e bën e pishën pa frekuentueshëm, pra non grata, i vdekur, nuk e vlen të marrësh parasysh, të negocosh me të as të dëgjosh, dhe një farë mënyre sigurecte. Momenti kur Rama shkon dhe atakon, sulmon, frontalisht mbar opozitën me mohimin e të drejtës e krijimit të komisioneve hetimore parlamentare, tu ai jep forcë Berishës, sepse tani kauza e Berishës po fshihet te kauza e mbar opozitës. Jemi në dy situata. Gjose flasim nga pikpamja prendimore. Po. Pikpamja e linjave të kuqe, e tabuve. Në prendim ka dy tabu. Tabuja parë është drejtësia nuk preket. Mund ta kritikosh, në drejtësia mirë keq është si arbitri respektojnë vendimet. Dhe tabuja dytë është kontrolli i vazhdueshëm që një opozit duhet ketë mbi mbashkëqyrësinë. Pra, si thua, Berisha humbet pikë ke pika e drejtësisë, kur atakon, por fiton pikë tek polemika e komisioneve hetimore parlamentare. Dhe kjo bën që sot që Berisha, edhe i arrestuar, do të jetë po ashtu një motivues i kësaj opozite për të vazhduar luftën sipas tij, jo luftën e tij, por luftën e opozitës, të cilës i mohohen të drejtat. Pra, pyetja suaj për gjën po drejt më i fort nga kjo sekuencë. E qartë. Mirë, do të vazhdojmë sërish komunikimin së bashku zoti Burimi vetëm pas pak, pas një ndërprerje publicitare, kthehemi pas pak në Frontline. Mirë, kthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt. Jemi në Frontline, kemi folur në pjesën e parë për zhveshjen e zotit Berisha nga imuniteti dhe votimi që është bërë sot në parlament, a është apo jo më i fortë zoti Berisha tashmë me këtë vendim që është marrë dhe votim në parlament. Ndërkohë do të mbetemi pak edhe tek ajo çfarë ndodhi jashtë parlamentit, sepse ne folëm dhe e pothuajse e përmbyllëm pjesën e parë me protestat, me sheshin, ndërkohë thoshte edhe zoti Poli Hoxha që duhet përmendur protesta, po duhet përmendur edhe se sa ishin pjesëmarrësit në shesh. Sot pa diskutim që në vëmendjen e të gjithë mediave ka qenë edhe vajza e zotit Berisha, Argita Maltezi. Prania e saj, ndërse në herën e parë apo në intervistën televizive u duk sikur ishte një sqarim për situatën me bashkëshortin apo me të atin, tashmë në protest dhe me fjalin që ka thënë që nëse zoti Berisha do të ketë arrest shtëpie, do të jap ndihmën e pra kontributin e saj, si e shihni? A është një faktor që do të jetë së shpejti në PD Argita Berisha, Argita Maltezi? Nuk do të doja të bëja orakullin, duke sepse përgjithsisht un kam qenë i prirur të bëj analizën time mbi bazën e deklaratave. Po. Pra, edhe kur ka ndodhur, do të thoja për plase në 2017-ën, unë në daljet e mia mediatike, në thelb, kam pranuar faktin që zoti Berisha pranonte që s'ka patur asnjë impakt në raport me atë që ka ndodhur në PD, dhe ndërkohë që zoti Basha thoshte jam unë përgjegjësi për gjithçka. Pra dhe në rastin konkret, unë vazhdoj, do të vazhdoj, derisa të kemi zhvillimet të tjera, të besoj deklaratat e tyre.
Nëse pyetja do të ishte që a do të ishte një zgjidhje e mirë, kjo është një pyetje tjetër, nuk besoj. Ne pra, po kur flasim për një faktorizim të zonjës Malltezi, a do të ketë ajo rol nesër jo, në Partinë Demokratike, nëse zoti Berisha do të jetë nën arrest? Ka dy deklarata që duhet të jemi shumë të vëmendshëm kur i analizojmë. Deklarata e parë është e zotit Berisha, i cili thot, ajo nuk do garonte kur kundër babait vet. Dhe po marrin të mirë që një ditë babai vet nuk do jetë kryetari i PD-s. Një trashëgimi e detyruar, le të themi, e kushtëzuar nga situata. Tani nga pikpamja formale mund të realizohet. Nga pikpamja formale mund të realizohet, sepse të gjitha ata njerëz ne e thamë siç e tha edhe zoti Hoxha, që përgjithsisht janë të gjithë të prirur të ndjekin leadershipin individual të Berishës, jo në kuptimin e idesë, platformës e tjera e tjera. Pra, edhe nëse do të vijmë dhe do të kalojmë në zgjedhje, brenda forumit të vet, brenda forumit të rithemelimit, PD zyrtare nesër nëse merr vulën ose nuk e merr vulën e tjera e tjera, do të ishte e mundur dalja e saj edhe në krye të Partisë Demokratike. Por çështja qëndron që çfarë do të kishim si produkt më pas nga kjo. Dhe okay. Ky është një moment se jo, dua ta them, as nuk e quaj ndonjë mëkat të madh. Jo, për kundrazi, është një lëvizje politike kjo. Por ka patur një diçka. Në përgjithësi, ka patur shumë njerëz ose shumë lidera të cilët kanë deleguar dhe madje ne e kemi të shprehur të në një vend ballkanik dhe fqinj si ne në Greqi. Por, Mitsotakis, një prej fëmijëve tyre, siç ka qenë domethënë dhe Doras Bakojani, si është po vajza e Mitsotakisit, kanë qenë vazhdimisht pjesë integrale e politikës e strukturave. Pra, dhe unë nuk po e them si një konotacion negativ, por si është një si lëvizje politike, rastin, a është pra, e dura. Në rastin konkret, nëse do ta kishim këtë lëvizje, siç ka ndodhur dhe në vendet e tjera, do të ishte krejtësisht normale. Tani do të ishte pak e impostuar, në aspektin e komunikimit do të jepte shumë gurë në dorë kundështarëve të vetë politik, brënda dhe jashtë PD-s, me i fjalë që është pronë e ti, nuk pele pronë e ti, e tjera, e tjera. Në gjykimin tim nuk besoj se do të ndodhë, por gjithsesi ngelemi për ta parë. Zoti Hoxha, si e shihni? Po, shenjat janë dhënë të qarta, po ta shikosh në mënyrë edhe PR-i mediatik, testimi e tjere janë bërë, por unë nuk besoj që sa të jetë zoti Berisha, do më thënë, e ka thënë vetë, do më thënë, po i referojmë deklaratës vetë dhe nga thellësitë e qelisë, po, edhe nëse flasim për një arrestim të mundshëm, e kam fjalën, a? Ai thot për dënimin, domethënë, do bëhem Mandela, se e shton, unë do bëhem Mandela, thot, dhe nga thellësitë e qelisë, unë do jem në krye. Dhe kjo është e vërtetë, dhe ai është shumë i sinqertë në këtë që thot zoti Berisha. Tani, çështja është që këtu ka dhe një mund të përdore dhe një artifis, po në fakt edhe teknike është, edhe e drejtë, që në rast hipotetik, në qoftë se zoti Berisha do jetë me arrest shtëpie, zonja Malltezi është mund të shërbej si interlokutorja e parë, domethënë sepse ka të drejtën të futet të takoj babain, domethënë nëse dhe është e familjes. Kështu që në këtë kuptim kjo mund të jetë një kalim momentali i kapërcës. Po unë do të thosha që në qo, edhe në këtë mënyrë sikur të bëhet, sikur ai të marr drejtimin si të them si përfaqësuesja. Si e deleguar, si e deleguar për rastin, po? Unë mendoj që do ketë më shumë, do ketë akoma më shumë kalcifikim, më shumë tkurje. Dhe në fund fare dëgjoj, e vetë kjo kaos, dhe po ta heqim fare allin personal të zotit Berisha, kësaj kaos i mungon tharmi për real politikën shqiptare dhe ballkanike madje. I mungon bashkëpunimi ndërkombëtar. Zonja Malltezi nuk mundet, po të ishte një figurë tjetër, ta zëm Këlliçi etj. Ose Luciano Bocci, dhe mund ta kishte zbutur një çik të embargon. Po zonja Malltezi është vetë nëngrada. Po është vetë nëngrada. Okay. Domethënë kthehemi në vitin 0, para 2 vitesh kur filloi gjitha kjo që s'kishte pse të bëj, kur filloi gjitha kjo edhe rithemelimi dhe vetë foltorja dhe ku vajte mas gjikundi. Kështu që në këtë kuptim, por nëse e kanë është një që do ndodh, pasojat unë shikoj që do ngushtohet rrethi i mbështetësve edhe atje lart, sepse shumica atje, që ta dish, edhe nga këta, domethënë shumica mezi presin largimin e Berishës.
Dhe kjo është edhe me informacion, ti e gazetare e vjetër politike dhe di. Ky grupi bardh, i gazmet bardhë ka të shkruar në ballë. Ja, do merremi gjëra gjatë aty, në aty ka një luftë në ndeshme për kush do jetë, kush do marr gjithë këtë pjesë. Ta përmbyllim të pjesën, po. Pjesë të PD-s. Zoti Lita, figura e zonjës Argita Maltezi, çfarë do t'i sillte PD-s dhe sa ndikon në non grata që përmendi zoti Hoxha? Pikë së pari, unë nuk jam nga ata që ju besoj deklaratave të politikanëve, si zotit Berisha, si zotit Meta, si zotit Rama, apo kujdo tjetër, se në 30 vite apo 20 vite ne kemi parë kundërthënje, pirueta, 180 gradë, çfarë nuk kanë thënë për njëri tjetrin, janë përqafuar, kanë sulmuar familjet e tyre, pra nëse Berisha thotë që nuk do jetë vajza, unë nuk kam këtë përirën për t'i besuar ati në këtë gjë. Është vërtet që ka një testim, po bëhen prova generale, ekspozimi i saj shumë i shpejt në media, në kuvendin e 20-orit, ajo nuk ishte pse të fliste në kongresin që do rizgjidhur babai i saj. Pra ishte një mesazh politik që do jemi në biopolitik, pra në trashëgiminë politike të atij grupimi dhe aty thyu ëndrat e shumë pretendentëve për leadership, siç e tha dhe Poli, që shumë e kanë të shkuar në ballë, po disa e kanë të shkuar edhe në shpinë apo në gjoks që e duan atë leadership, dhe ka zhgënjime. Largimi e Agronshejt nga ajo parti ishte sepse ishte një nga kandidatët e asaj partie, e kuptoj që nuk ishte drit në atë tunel shumë të zi dhe shumë të thell, dhe kaloi në shpi në vete, do kryoj gjën e ti. Pra, zonja Maltezi, fakti që është në ngrata është një penalizim shumë i madh, sepse do thotë që ajo trashgon të gjitha hargjet e babait saj, por nga ana tjetër është, si them, një ur lidhse e njerëzve të cilët kanë mbështetur zotin Berisha dhe ne kemi parë që eksponent, dhe me detajet gjithë politikën e PD-s, ë? Po, eksponent shumë të afërt të zotit Berisha si Paloka, Boçi, Spau, këtë kanë thënë që ne s'ka do ta mbështesim dhe atë. Pra, nuk është se ka ndonjë kapërcim shumë të madh mendor për ata për të mbështetur zonjën Berisha, sepse ata nuk është se kanë ambicie vetë për të qenë në kryet të leadershipit, sepse janë në përëndim të karierës së tyre. E qartë. Dhe në sëri, si e shihni figurën e zonjës Maltezi, a ka mërzitur realisht demokratët me daljet e saj publike, duke sjell dhe për dalë të tema tjetër pasaj opozitën e opozitës që po ndodhë, duke sjell zhgënjime, largime, mbase i nate dhe ridiku? Fjalimi i zonjës Maltezi në atë kongres, për mua ishte mik thjellti. Por ka një ngërç i cili vjen tjetër, sepse ishte qëndrimi që duhet ndëronte çdo politikan tjetër të lartë brenda rritëmendimit për dalë me një qasje tjetër. Por këtë e bëri zonja Maltezi. Fakti që të dyja qëndrimet ishin brenda familjes, nuk ose e fokuson dhe aq mirë këtë gjë, sepse duket sikur kemi të bëjmë vërtet me një lloj skenari. Dhe bashkohem me atë që më duken tamam si provë generale. Problemi tani nuk është ke zonja Maltezi nëse do të vijë apo jo. Çështja është se çfarë i duhet kësaj opozite, i duhet një lloj qasje tjetër apo do të kemi një rrugtim të vijës fort që po ndjek Berisha. Qofse do të kemi të njëjtën rrugtim, të njëjta teza, të njëjtën argument agresiv që përdoret dhe pa hyrë në shkaqe të tjera të opozitarizmit vërtet, pa rëndësi ka kush do jetë. Si të jetë zonja Maltezi, si të jetë zoti Paloka, nuk ka rëndësi fare. Unë e shikoj ndryshe. Kemi të bëjmë paktën, unë nuk shoh që është nxjerrë mësim nga ky një muaj e gjysmë kësaj betaje shumë të ashpër që u zhvilluan në parlament, ku nuk mbajtën pikërisht, nuk bën detyrën e tyre si deputet, por u shndruan protestues. Kjo nuk është rruga në cilën i duhet një partie, e cila ka psuar kaq shumë dëme gjatë së kohë, për të ringritur veten dhe për të krijuar besueshmëri. Kemi parasysh se ne marrim në themel gjykimit ton, pra majoranca dhe opozita. Në gjykimin e qytetarëve ka hyrë një komponent i ri, i cili ka besueshmëri më të madhe se dyja palët. Dhe kjo është drejtësia e re.
pavarësisht faktit që mund të anatemojnë për çështje nga më të ndryshme, por që gjitha këto janë politike. Qytetari ja ka besuar këtij institucioni të ri, si GKO-s, ashtu edhe SPAK-ut, çështjen e plagës më të rëndë të shoqërisë shqiptare, që është korrupsioni dhe abuzimi me pushtetin. Këto janë mekanizmat të cilët mund të pastrojnë këtë shoqëri, pastrojnë dhe qeverisjen. Jo vetëm aktuale, por çdo lloj qeverisje, sepse krijon standarde të reja për çdo lloj qeverisje edhe më tej. Pra, qasja dhe qëndrimi ndaj SPAK-ut dhe GKO-s janë element kushtëzues të rritjes së besueshmërisë tek qytetari shqiptar. Jo rastësisht, për shembull, dhe kjo ajo që ishte, domethënë, për çështjet e figurave ndryshme. Figura e Dumanit, dhe nuk ka të bëjë me Dumanin, por ka të bëjë me simbolin e SPAK-ut, ishte në kryet pëlqyeshmërisë. Pra si një kontribus me vlerë që ka dhënë kontribut pikërisht në jetën shoqërore dhe politike njëkohësisht, pavarësisht se ai është duhet të jetë jashtë politikës. Por që është ndikues, është një faktor nga i cili nuk mund ndajemi dot. Në momentin që kemi një opozit e cila po sulmon në mënyrë të ashpër gjithë kolonat e shtetit. Pra, jo vetëm në politikë, ku do të nxjerri jashtë loje parlamentit, por edhe SPAK-un, GKO-n, dhe deri dhe dje me qëndrimet ndaj gjykatës kushtetuese, kjo e bën si një forcë politike e cila kërkon të gjejë zgjidhje jashtë sistemit. Dhe jashtë sistemit ky qytetar shqiptar nuk të mbështet dhe nuk t'i jep votën. Prandaj janë shumë pak aty. Në protest. Mirë. Të marrim ndonjë mendim nga zoti Burimi për këtë çështje, zoti Burimi? Mund të filloj nga fundi? Po, nga fundi, o gjithsesi nëse do mundem ta bëj pyetjen time, trashëgimi nga zoti Berisha apo duhet një lider i ri? A mund ta nxjerr Partia Demokratike një lider të ri? Jo, të filloj nga fundi me paraforcën. Po, po. Unë kam qef krahasimet. Paraforci thotë që duke atakuar institucionet, vetësinë, Dumanin, që ka shumë kredite në opinion publik, jesem dakord sepse sondazhi nxjerr SPAK-un vetëm 26%, nuk është një kredit i madh shumë, pa duke atakuar këto gjëra, kjo parti e opozitës humbet pikë, humbet zgjedhje. Jo, përvoja se më thotë gjë, përvoja aktuale në SBA, shohim që sa më shumë Trump atakon institucionet, aq më shumë ai është më lart sondazhet. Se jetë përdutërojmë nga një sot që të shkojmë të apengojmë Trumpi me ditër mënyrë që mos marrë pjesë zgjedhje. Pra, kjo tesë bie. Nuk qëndron kjo, sepse kemi të bëjmë me një drejtësi e cila deri dje ka qenë aksioner kryesor politike shqiptare. Kemi të bëjmë me situata tjera. Atje kemi tjetër situatë dhe ju e dini shumë mirë. Jo, debatoj, bëjë. Pa tjetër. Pa argumentin. Po. Pa jetë pash argumentin, pse? Pse që ka ndryshuar? Ju sa po thatë që në qofë se atakon institucionet, humbet pikë. Jam SBA, kjo tezë nuk paralizohet. Sa më shumë Trump atakon institucionet, aq më shumë e fiton pikë. Në rregull? Vazhdim. E dyta. E dëgjuat? Po. Sa më shumë i atakon, aq më shumë pikë. Po, të lutem regjia pak volumin në studio, të lutem. Nëse kjo drejtësi e re nuk ka pëlqyeshmëri, është tjetër çështje. Ti mund të atakosh dhe merr mbështetje. Po kur ke një besueshmëri të madhe në opinion publik, mund duket e kundërta. Megjithatë, ju keni mendimin tuaj, vazhdoni. Jo, s'është mendimi im, me fakt edhe një herë. Fakti që thash për Trumpin është fakt. Po dhe ke dyta ju për një fakt ju se jepni. Biç baz bazojeni ju që këtë drejtësi në Shqipëri paska kredite të larta. Ku? Vetëm sondazhi që joni para dy javësh, që e nxjerr SPAK-un me 26%, poshtë ambasadës amerikane dhe poshtë britanike që janë 26%. Shumë pak. Shumë pak, asë qërë e ku shqiptarëve, nuk kanë besim asë Amerikanët dhe asë ke shtaku. Të dërën që Genci, është një sondazhi para dy ditësh me emra. Me emra. Dumani 50%, Edi Rama 20%, Sali Berisha të 30% dhe pasaj 20% bashkë. Dhe, është një sondazhi para dy javësh. Për që shmëria, jo, është para dy ditëve dhe Dumani kalon 50%, kalon dhe Ramën dhe gjithë këtë klasë. Dekor, por ama një të sondazhet e
s'mund të merrin këtë sondazh këtë tregues që numrin është më lart, po një sondazh atëherë sipas kësaj që thua ti, madje ka Berishën shumë lart, po ashtu 30%. Po më po ishte 30% këtë. Do të thotë që kemi pas pesë debate bashkë në televizion ku thotë që është më një opozit. Pra, sot jemi në situatë Trump para Berishën, Berisha para Trump, pra janë njerëz në opozit që janë më lart nga gjithë tjerët. Mirë apo keq? Pra, dhe kjo që thot zotëria, që sa më shumë Berisha atakuzacionet, a i vazhdova që gjendra ka lartë. Pra ka një paradoks. Okej? Okay? Tani e pyetja për po, shiko, duhet kuptojmë staturën e Berishës lidhur me rivalet e tjerë brenda opozitës. Dhe këtu nuk mendoj se është i ngre shumë apo i bën shumë hije zoti Bash. Dhe kjo është e kuptueshme. Do të kemi të bëjmë me një detashment të rëndësishëm të korpusit të votave opozitare dhe në këtë kuadër padyshim që Berisha përfaqëson një tërësi e cila nuk duhet nënvlefsuar. Por këtu nuk ka të bëjë me fuqishmërinë apo jo. Sa? 600.000. Nuk kjo është 600.000 është i bën bash. Problemi, ne nuk e kemi ke fuqishmëria. Ne kemi tani kemi leadershipi dallohet se ku ka qenë apo jo, dhe sondazhet e kanë nxjerr. Ne kemi ke betejë politike dhe atë çfarë përfaqëson simbolet. Qoftë rithemelimi. Dhe në kuadrin kur një politikan atakohet apo është person e tim, kjo nuk e zhbën faktin derisa të njihet është i fajshëm apo jo. Nuk i thot njëri Berishës si je i fajshëm. Gjithë rrugtimi i tij për të mos qenë dispozicion të drejtësisë dhe për të gjetur klauzola në të cilat për t'u shmangur asaj, krijoi një lloj situate cila i ka vendosur një peng goxhat madhe rithemelimet. Dhe unë mendoj që janë pasojë që do t'i vuaj. Ju keni mendimin tuaj. Jo, mendimin e bazoj gjithmonë në fakte. Dhe njërë sot, 35% është numri 3 në Shqipëri, të prajna. Te prajna. Jo, është 28%, tani se vajtëm këtë 30%. Por da dhënë, 28%. Mose fryni të lumbasin të një. Mose ndërryni se nuk e gjënë do debatin. Lërë një Skype. Si 28, Gjo, Gjensi, si 28, si 30, demokratët, si që premtoj, kur nisi foltoria për 6 muaj, për një vit, nuk i sjell dot në pushtet. Dhe madje nuk po mbush dot sheshet as për veten e ti. Dhe sot, prandaj, kam thirur urgjent kryesi dhe ju ka thënë, ka dalë e ndra, se kemi 2 vjet në ndër Gjenci, ta kam thënë dhe erë tjetër. Se bashk e ke përsysh gjithë në për studio, bëje e ndër non gradën, bëje e ndër spakun, bëje e ndër që nuk arestohet, bëje e ndër që si që ti imuniteti, bëje e ndër që nuk këshu. Tani, sot doli e ndra dhe ju thanë, ajde të organizojmi të mbledhim njerëzit. Por, kjo tani pas 2 vitesh që u shkatrua Partia Demokratike, është bërë feta, tani pas 2 vitesh, fillojmë ristartimin e riorganizimit për çfarë? Për çfarë? Për të penguar masat e spakut. Masat e spakut do t'i kishte penguar, leqës do ishte fare deri në këtë ditë. Për mendimin tim, vetëm të ishte paraqitur dhe të jepte generalitetet, e kanë këshilluar gabim, vazhdonë, atëshu të jepë, po të kishte dhe në generalitetet, sepse është procedurë. Pyet avokati më ashtu dhe të thotë, në momentin që nuk paraqitet njeriu të jap generalitetet, kur e kërkon polici oficer gjyqësor, nuk ka masë tim, nuk ka ashtu, do më thënë, dhe i binte që ashtu siç po vepronte Berisha, në qoftë se do shtojë masa, duhej do më thënë pasaj të futeshin në burg ata. S'kishte këtu, o Berisha, o këta që nuk zbatonin ligjin për të marrë deklarimin. Që nga oficerët e policisë gjyqësore dhe që nga prokurori i spaku. Të vazhdoj sepse më dhe për fjalën. Dhe në këtë kuptim, kjo tani, dhe për ta mbyllur këtë optimizmin tënd, miku im Gjenci. Zoti Berisha sot... Çfarë optimizëm? Po the pra që do të bëhet më i fortë. A the do bëhet më i fortë? Okej, vazhdo. Është më i fortë, ju thashë më duhet, është më i fortë. Pas kësaj që po i ndodhë me spakun, the do bëhet më i fortë, o Gjenci. Po, është më i fortë. Okej, ushqeja një ndrën. Tani unë po them kaqë.
Un po them kaq. Zoti Berisha ka 2-3 ditë dhe sot pas mbledhjes e ka përmendur, po e përmend gati në çdo fjali dhe thot të kthehemi në 90-92-shin. Un kam qenë në atë periudhë. Dhe un jam shumë dakord me këtë lloj regjimi të korruptuar, po flas me fjalët e Berishës, po për mua është i korruptuar një kleptokraci. Është e vërtet që duhet një ngritje popullore, si e 90-s, dhe për gjithë klasën politike. Por që të kthehemi dhe un jam gati që të kthehemi në 90-ën, 92-shin, Genc. Duhet kthehet dhe Berisha në 92-shin, Genc. Duhet kthehet dhe Berisha me dhomë guzhin te rruga Fortuzi që mburej deri në 2005 dhe erdhi e përdorte gjithmonë në fushata. Duhet kthehet dhe enturazhi Berishës në 92-shin se 90% e shqiptarëve kthehen me qef, që ta rregullojnë atë 92-shin dhe 91-shin. Sepse janë, në qo se janë diçka më mirë nga kratë e tyre, nga emigracioni dhe jo nga kjo klasë politike. Dhe nga 92-shit dhe tani ka reguluar vete këta. Të gjithë kjo klasë politike, ta maroj, ka reguluar veten. Dhe tani thonë, ajde kthemi në 92-shin. Po më zotri, po ktheu ti, në këtë makinë kohë, ktheu dhe ti, në një dhome një guzhi dhe si që ke qenë, a i Berish që ke qenë. Me rogën e mjekut, edhe me shpin dhe me guzhin që kishin gjithë shqiptarët. E qartë, mirë, zoti Burimi, rrugë se një dhe skajtë. Dhe vetëm këtu optimisum. Po. Dhe gjë, Koli, je shumë, je pasionuar. Dhe thëmë si gjë ishte, merë më distancë. Sepse si jam në rol, o gjecë, prandaj. Si jam në rol, prandaj. Po të klas me... Nuk jam në rol, si 90% e kolegve. Po të klas me përvojë timit dyfisht. Edhe si gazetar, no? Sa bëmi, 25 vjetë që shkojnë një bashkë? Po, 25 vjetë. Edhe me pozicionin tim që jam këtu në perëndim dhe i shoh gjëra dhe i krahasoj. Jeni shumë sot mediatikisht të apasionuar pas Berishës dhe pa haroni kryesoren. U pas Berishës, po më bëk këtë fola për Ramën tani. Po pse më kapesh vetëm pas një gjysmë fjalie? Ta mbaroj. Jo, po jo vetë këtë mision për klasë politike. Për fola për 32 vjet shkatrim. Fola për kleptokraci të Edi Ramës. Fola që populli duhet të ngrihet edhe të arrëzoj kleptokracinë dhe gjithë klasë. Po jo pra se kur mi kap shrugenc. Mi pra sa aty përfshin 10 vitet e fundit. Si kam gjë me Berishën, unë gjen. Okej. Okay. Zotë Burimi, lutem se e kuptoj që e kemi ti ke patur me Berishën, ti ke dhënë leksione kundra Berishizmit që para 25 vitesh. Të gjithë. Dhe sepse këtu neve na ushqen në legjistari, kritikojmë pushtetin, jo opozitën. Tani vazhdojmë. I kolegët e Berishës në Francë është Sarkozy. Çfarë ti? Është për Sarkozy. Që premtonte që kur do bësh president, do shkonte të jetonte në një ku, do mbyllesh një kuvent, dy javë, do shkonte punëtorë dhe pas asaj bëri atë që bëri. U lidh me pasurit, u lidh me biznesmenët, u lidh me korrupsionin dhe sot ka 5 gjykime Sarkozia mbi kurriz, 5 gjykime. Fix. Ja Gaddafi me Real të tjera. Po nuk bën as dikisht live më Sarkozia. Me Macronin, me Milinën e migracionit, ti u bë tjerë. Po për zala hikëm, me ligjin e pensionet. Po kjo më hapit më ma Shqipëri. Po meri shumë e Berishën. Dite, e, bravo, Gjetës, do të vetëm këta dhe të tile kolegët. Që ta kalujem edhe të kolegët. Jo, se shumë e rëndësishme. Kemi 2 vjetë dhe për këta dhe duat angresisht. Kemi 2 vjetë dhe për studio televizive dhe gjithë dhe tani gjithë emisionet që meremi me Berishën dhe kemi arruar Edi Ramën dhe qeverisin që është detyra jonë si gazetar, po dhe e gjithë politikës. Ja këtë na ka bërë Berisha. 2 vjetë që meremi, edhe juve që keni ngritur katë, që nga foltor, që nga non-grada, o të shpun kemi ne me non-grada, non-grada ne bëve një shtetë dhe thot daqë të batojnë, daqë unë për vetën ti me të ashru. Ja pra tani kemi vendimin e gjyqësorit tonë. Po nuk po meremi me, nuk po meremi, detyra e medias është të meret me qeverinë në radhë parë. Okej, mirë. Së mundi pare? E kushe ka për këte? Ne kemi për apo? Ne kemi bësit pare për vajzën e Berishës. Kështë e pyetja për jo. Po. Pra shëgimia apo një lider të ria? Ka fuqi Partia Demokratike në zjerë një lider? Duhet të them në këtë rast që Berisha është në pafajshëm. Berisha është kryetari i grupit ti, si që është Pelej, kryetari i bashkisë i Marës. Biles Rama sot... Rama, po. Po, Belerin e ndimon Greqia. Ato të thoja. Belerin e ndimon Greqia. Oke, sa të ta përmëndja, në fakt, po. Për këtë Rama mbrapsh. Shqyte Berisha është si Beleri. Pse janë, pse do në t'i zëvëndësoni i bëta? Beleri ka greqin, Gens. Kështë e të debatë. Shqyte tani po të debatë për fundis, njëzit të dojtë në krasin, do në nga pro grek. Êshtë thelbi debatit. Jo, thelbi debatit është drejtësia, gëzëtar. Thelbi debatit është shteti të drejtës. Edhe një kriminel dhe i Hamasit që vrau thejri fëmi. Po,
Izraelit, po u ka, edhe ka të drejtë. Po pra, drejtësin kush do ta vendos? Jo, por si thua ti, i akuzuari do ta vendos drejtësin. Jo, populizëm. Beleri ka bërë çka bër, ka të drejtë për një protestë rregull gjyqësor. Brisa po ashtu dhe Rama nesër po ashtu. Të mësoni publiku shqiptar. Po, po, po. Po patjetër mo. Po ku, po ku? Po ku mo në Banak? Në Banakun ton do të do ashtu, në gjykat, në gjykat të lartë Strasburg mo gjenc. Nga Selia e PD gjithkohë. Po Strasburg në fund. Po. Po ku valla nga Selia? Po ha pra. Po ky është debati sot dënjë, të zbatoj. Zoti Burim i ka kozia ku e vendosi drejtësinë. Isha shika fajshën, s'ka pun as Argita. Po pra, prezumimi pa fajësisë është për të gjithë. Ai është ashtu, pa që i dënuar. Trumpi ku po e ndjek se zure në gojë. Ashtu se edhe Trump. Lutem, po. Po pra, është kandidat për president. Po pra në sistem po e ndjek. Po drejtësinë ku po e ndjek? Patoni rregullat dhe mos bëni spekulime, jo po do krijohet në PD jetë më pak. Okej, zoti Burimi, lutem më përmendni sepse kemi pak publicitet tani dhe do kthehemi për të komentuar faktet e raportin. E lutem, do kthehemi për raportin e zotit Gazmend Bardhi, çfarë roli po luan ai si në një kamp, si në kampin tjetër, do diskutojmë në minutat e vijim. Publicitet shumë shkurt, kthehemi pas pak. Po, direkte. Kthehemi në pjesën e tretë, në pak minuta që na kanë mbetur. Zoti Lita, nuk e di nëse do të merrni pjesë nga debati apo dua ta nisim më një herë me pyetjen e. Doja të bëja një replikë me zotin Burimi, sepse. Të lutem zotin Burimi, regjia, ta kemi në figurë. Janë të gjithë shumë të mirë ku flasin për drejtat e njerëzit, por ne kemi një problem në Shqipëri. Shqiptarët, qytetarët shqiptar i quajnë politikanët të fajshëm, nuk i prezemojnë të pafajshëm. Pra, ky është kontrasti shumë i madh, sepse ai shumë ja kanë nxjerr jetën. Këtyre qytetarëve, ai shumë i kanë nëpërkëmbur, i kanë dhunuar, edhe sot nuk e kthejnë kokën nga protesta për mirë arsye, sepse nëse zoti Berisha apo familjarët e tij kanë marrë pronën, ka mira njerëz që nuk e kanë marrë pronën. Realisht, pra, kanë shumë arsye që ti prezumojnë të fajshëm politikanët. Nëse mbani mend kur hap spaku, e ke njërin përballë, mos u. Kur hap spaku, po aty pastaj themën se mira dosje pronash tek spaku, a thua se spaku po merre me çështje pronës. Pra kishte njerëz që akoma kishin probleme dhe po presin drejtsinë. Me pronësinë dhe kokonin, kokonin drejtësi. Pronat e hapur, realisht. Dhe nuk është vërtet, në Shqipëri ka një etje të jashtëzakonshme për drejtësi dhe spaku ju ka dhënë natyrë një shpresë se mund të rikthehet e drejta. Kurse ne në për studio, Elita po them, që kemi mundësi të flasim drejt kamerës, merremi me deklaratën e universale të drejtë e njeriut, i prezumojnë të pafajshëm, kur vetë qytetarët e tyre, e këtyre politikanëve, i konsiderojnë super të fajshëm, dhe nuk ju dalin në mbështetje, nuk ju mbështesin. Zoti Berisha ka kaluar do të themi racionale. Do të themi zgjedhjet e 18 majit, të lutem. Soi një goditje shumë të rëndë. Dhe ne vazhdojmë akoma këtu flasim për sondazhe, flasim për në Francë. Parlamentje. Populli i Francës do giotinën. Po ky është roli jon i mediave. Politikanëve. Të frenojmë këto impulse. Zoti nuk i quaj fare të pafajshëm zotë Burimi, e ke shumë gabim. Unë politikanët nuk i quaj të pafajshëm. E ke shumë gabim, Marcela, e u lutem, sepse dalojmë ne tek gjëja. Po ikim, po ikim nga, po ikim jo. Kemi shumë pak minuta për të çuar. Po ikim dhe nga thelbi i bisedës. Tani, si zakonisht qoftë edhe në mënyrë në sens pozitiv, po duam të hedhim peshën dhe barën e fajsimit, pra po kërkojmë të krijojmë një basti të re pranë qytetarëve. Jo i nderuar zoti Lita. Akuzat e para më të rënda për krim, për mafje, për pasurim, për vjedhje kanë hedhur politikanët njëri tjetrit. Populli thjesht i ka marrë të gatshme klishet dhe i ka ndarë sipas llogoreve. Pra që të jemi çik konkret në këtë terrenin shqiptar, se mua nuk më pëlqen mjergulla. Sharjet, ofezat dhe akuzat më të rënda kanë ardhur nga ajo sallë që keni pasur kurizin. Po kush e bën kimin në parlament? E bën qytetarët apo e bën politikanët dhe zotrit? Po këta prapa të. Po pikërisht pra. Qytetari. Ne ne çojmë ty musën atje. Qytetari nuk çojmë ne ty musën atje. Nuk prezumon asnjërin as të fashmë. Sepse ne merrem ty musën, nuk merrem me vjedhjen. Ka mundsi të dëgjojmë. Lutem pra tani. Dëgjoj. Të lutem, që të dëgjojmë prona. Në unë u dëgjova, unë u dëgjova 7 minuta kur unë u dëgjova 7 minuta kur artikuluat. Nëse ju mendoni se duke folur njëkohësisht argumenti tënd e mund argumentin tim, unë nuk flas fare dhe të vazhdojmë. Po bëjmë mundje edhe krah. Po tani nëse nuk le njëri tjetrin, jo lutem. Shiko, se kjo pjesë debati tani, debati ku nuk dëgjojmë njëri tjetrin nuk ka. Unë po kërkoj, unë po kërkoj të drejtën më minimale që në momentin që unë dëgjoj folsin,
Po, vetëm të lutem sepse dua të hedh tezën tjetër. Po, pra, por që të hedhim tezën tjetër nuk duhet të ikim nga njëra degë te dega tjetër. Pra, çështja është që ne kemi këtu korrupsionin problem masiv 80% ka 20 kusur vjet. Po. Pra kësaj nuk kemi pse të hyjmë fare në këtë, se nuk mund t'i trajtojmë të gjitha çështjet në një emision. Jo, kjo çështja e sot ishte parlamenti dhe qendrimi që mban opozita. Në momentin që themi populli të bën të fajshëm, populli të bën këtu, kthemi ke Bastia dhe t'ja japim domethën proletariatëve drejtsinë ta vendosin ata. Okej, okay, mirë. Zoti Burimit, lutem, e kam komunikim? Nuk e di, regjia, lutem nëse ma konfirmon. Dhe është pjesë e bisedës, si dëgjuat besoj. Lojën e zotit Bardhi, nëse mund ta quajmë të tillë, dukush duku në raport me zotin Berisha, por nga ana tjetër, zotin Basha, i cili gjatë gjithë kohës është akuzuar se është vegël e qeverisjes e zotit Rama, sot në parlament nuk shkoi asnjë prej deputetëve të Bashës për të votuar. Nga ana tjetër, as zotit Bardhi nuk kanë votuar. Si shihni këto qëndrime të dyzuara që mbajnë palët? A edhe është e vështirë të bësh edhe Amerikanin dhe anti-Amerikanin? Nuk ishte njëta situatë për Bashën dhe për Bardhin. Sepse Bardhi ka kaluar në kraun e Berishës, dhe sa Basha sigurisht është sot edhe më hakmarës ndaj i Berishës, sa që mund t'ishte Njedi Rama, për shembull. Mungesa e Bashës mund të interpretohet... Po, për të dyja pyetjet i kam për juve, që t'ja u marrë një mendim, po? Mungesa e Bashës rrëtar interpretohet nga që ka parë një valë të madhe zemërimi në rrjetet sociale pas prononcimit të Aliberit në komisionin e mandateve, ku ai që edhe njëherë që një edhe më prokuror se prokurori, edhe më katolik se papës, si më thuash, dhe kjo në basë se e ka bërë Bashën të frenohet pak. Po? Kurse tek Bardhi është edhe gjithë, Bardhi është strategji e pasur politike. Bardhi i fillim fare mendonte si Bashë, mendonte si shumë këta që kanë ardhur në politikë sa e fal Berishës, se duke bërë me amerikanët, amerikanët do t'i bënin mbretër. Po pra, por luan Bardhi me dy standarde, firmos në dokumentin në padin në gjykatën kushtetuese për të mos arrestuar zotin Berisha dhe nuk shfaqet në protest. Po në protest nuk... Jo, duhet thjesht të analizoj pak Bardhi me dy fjalë. Bardhi e kuptoi që 2 vjet Basha pati përkrahjen e amerikanëve, por nuk pati përkrahjen e elektoratit. Pra, përkrahjen e amerikanëve, po nuk pati vota, po nuk pati njerëz, në moment amerikanët do të lëshojnë. Atë që bën Bardhi për mendimin tim, bën tjetër gjë, shkon dhe implikohet më shumë tek grupi i kundërt me Bardhin, pra që është i Bashës, i Berishës. Ditë ku Berisha do jetë më aty, sepse Berisha do jetë më aty. 5, 10, 10, 15, apo një ditë zojtë më të, shumë bukur. Atëherë në këtë rast, Basha është ai që do të trashëgojë, shpreson ai, pikërisht këtë pjesë të elektoratit që nuk e ka dot Basha. Pra. Dhe bardhi në këtë rast, për të zotë Amerikanëve, shikoni, unë jam me ju, nuk kam qenë në ku bësh fjala për protesta individuale për Berisha, pa? Dhe kam në që se ju keni sot dy për të zgjedhur, midis meje dhe për shematizoje, dhe Bashës, avantajin dhe Bashës, është se unë, jo vetëm jam paq amerikan, pro-amerikan, sa që është Basha, por, është se Basha, kam edhe elektoratin që se ka Basha. E qartë. Peluar së të pardë. E qartë. Dhe peluar e shumë zyrasi, shumë bukur, dhe Bardhi sot e shpëtoj pikërisht, e shpëtoj Rama, sepse Rama i dha Bardhit mundësi të hyjë në kapin e Berishës, pa dalë si pro-berishist. Pse? Sepse Bardhi, për një herë, gjeti motive ndërhyrje tek tema e komisioneve të hetimore parlamentare, apo tek tema e komisionit të arshëm zjedhor, ku e preashtuar. Pra daj, sot Bardhi ka një situatë shumë në komode. E qartë. Zotë Nesturi, si e shini ju këtë lojën e zotit Bardhi dhe nga nga tjetër, mos paraqitjen e zotit Basha me të titë sot në parlament? Zotit Basha është jonë mbrojtje, po është nuk e di. Në shumë aspekte në politikës në drejtim pa ditur. Përësisë lëvizjeve të caktuar kur delë Ali Bejaj dhe që merë pjesë në komisionin e mandateve lidhur me këtë gjë dhe nga ana tjetër fillon bënde të cas status e që ky ishte kurthi i Ramës dhe i Berisës, do më zonë vetëm politikë më ka këtu. Tu nuk e konsideroj. Dhe faktin që realisht pati një ngritje të figurës Berisës gjatë vitit kaluar sidomos, pati një kurb ngritje, është pikërisht edhe si rezultat i mangësisë
figurave të cilat mund të merrin përsipër në përgjithsinë reale të ringritjes së një opozite. Por që nga e kohë unë nuk shikoj se gjatë këtij viti ne kemi pasur një kurbë në rënje të figurës Berishës. Sepse nuk arriti të plotësoj asnjë nga objektivat e veta dhe fakti që e quan sukses këtë gjysmë ardhje të Bardit, ku që ka futur vetëm një këmbë, realisht nuk e shikoj si diçka të qëndrueshme. Mua më duket dhe thash këtë gjë kur zotat Gjakosen shikoj që edhe ai spangoja që mundua të lidhej të lidheshin ato pjesët e rithemelimit ka filluar të kputet dhe nuk është çudi që të shpërbëhet. Ky është një problem i cili na fut në një qertull të ri se çfarë do të ndodhë me opozitën nesër. Pavarësisht faktit që ndryshimeve të ndryshme që duan ta mbajnë thjesht të fokusuar çështin tek Berisha, mua nuk më intereson kjo gjë. Zoti Berisha ka një hapësirë të vetëm, ka një fash të tijen të cilën e ka pa dyshim, sepse është lider historik i të djathës shqiptare. Por kjo e bën pamjaftueshme për të luajtur rolin e vet, që ta çojë këtë opozitë drejt besimit në elektorat dhe marrjes së pushtetit. Okay. Këto janë elemente të cilat nuk mund të ndahen dot. Dhe të gjithë të tjerët që herë ikin, afrohen, largohen, vetëm mbi këtë bazë, ky është interesi. Politika vetvete është lëvizje, no? Është komunikim, por është dhe lëvizje. Nëse do të qëndroj gjithka kaq e pa lëvizur, ku gjithka është Berisha aty në maj, gjithë pjesa tjetër bëhet një lloj kënete. Dhe me pritshmëri se çfarë do të vendosë ky lideri për fat keq i vjetër, se çfarë do të kujt do t'i lë trashëgimin nesër. Dhe ne diskutojmë tani Argitën apo tjetrin apo tjetrin. Kjo nuk është kjo rruga në të cilën duhet të ecë një forcë politike. Nuk je pas besim, nuk je pas një lloj të themi impakti por çfarë i shërben elektoratit vet. Dhe kjo mund të çojë vetëm në shtrulje. Imagjinoni, për shembull, kemi Helmut Kohl, që ishte para 30 vjetë bashkoi dy Gjermanit, dhe ti ishte sot aktiv sërish në politikën Gjermane. A i fashën e vetë elektoratit, pa dyshim që e ka. Por, vetëm do t'i ngele si gjyllje në përkëmb të tjerëve dhe forcës vetë politike. Këto po bën Berisha, kush se kupton, unë punë e ti s'kam që të dhe. E qartë. Zoti Lita, çfarë loje bën nga zmen Bardhi aktualisht? Shfaqet në padi me firm, ndërkohë që nuk duket gjëkundi në protesta dhe për ta përmbyllur, sepse jemi drejt limitit, lutem. Me thënë drejten, unë e njoh pak atë djalë dhe i arrisin shumë vlerat, sikur ai ka valencë të madhe politike, po valencë elektorale ai ka pothuajse zero. Ai nuk profeson asnjë grup shoqëror brenda Partisë Demokratike dhe ato detyra që ka marrë brenda partisë i ka marrë për meritat e dikujt tjetër apo të caktuar nga dikujt tjetër. Ai profeson disa deputet që kanë valencë elektorale, që janë Lefter Gështenja, Dash Sula dhe të tjerë, të cilën e kanë nxjerrë atë si negociator të tyre me Berishën për të rizjedhur në lista dhe 2025-ës, sepse ndryshe në asnjë skem ai nuk funksionon. Pra, vetë Gazmend Bardhi po ta nxjerrë sot të votohet brenda Partisë Demokratike si të rithemelimit, si të Bashës, me një çun partie që ka milituar gjatë gjithë kohës së tij në pozicione tretat, katërta apo më poshtë, do fitonte ai personi i panjohur në krahasim me dëmet që ka bërë Gazbardhi brenda Partisë Demokratike, të cilët nuk kanë qenë ndonjëherë të suksesshme, siç pam ne si drejtues politik i Elbasanit për shembull, ku e nxorri në terma minimal në krahasim me zgjedhjet e kaluara. Ja rrisin vlerën për ta futur si pyk midis Bashës dhe Berishës. Mirë, po më shumë se sa ja rrisin vlerën atë aksion që ai bën vetë. Pra, firmos këtu edhe me deputet të tillë, ndërkohë që në asnjë protest nuk e mbështet zotin Berisha. Marcela, po, do ta thonë edhe jemi në sekondat e fundit pa dashur t'ia ndërpres. Po. Ka një problem. Domethënë këtu ndoshta si rallëer pjesërisht, domethënë dakordsohem me zotin Esturi. Është çështje kalkulimesh. Se po i bien pak si larg ndërkohë që thelbi është shumë i thjeshtë se kaq. Ëm pyetje shumë thjeshtë e shtrova. Jo, po i bien si larg në interpretim.
Ne, jo ndoshta në datë 27, domethënë 3-4 ditë nga sot jemi, një javë maksimumi, marrim vesh se çfarë do të ndodhë domethënë realisht me pjesën e burrës. Dhe sikur të mos ndodhë, dhe sikur të kemi, unë nuk besoj tek shturja, pra është prandaj thash, pjesërisht, palët po diskutojnë ose po fusin në eficiencë planin B, pa mundësinë e krijimit të një partie të re, sepse është e qartë që me Partinë e Lirisë nuk do të ketë bashkëpunim. Dhe në momentin që do të krijohet kjo parti e re, zoti Bardhi, po dhe ata tjerë që janë nga mbrapa, ndoshta jo të gjithë, po janë një tufar i vistësh me i fjalë, që është po shpresojnë të jenë pjesë e strukturave të formacionit të ri politik, dhe më pas të shfaqen në zgjedhjet e ardhshme dhe në elektorat duke vënë veten të parët në përlista, nëse nuk do të kemi ndryshime të kodit zgjedhor etj. Etj. Për mua në gjykimin tim është kaq e thjeshtë. Kemi kalkulime të pastra. Në rast se nga krau i zotit Berisha është e nevojshme të ketë një grup parlamentar sa më masiv, i cili do të shërbej dhe realisht për opozitë bërin, sepse situata është dramatike, dhe ne për fat të keq nuk u morëm këtu me dy momentet më dramatike që ndodhën. Ligjin për komisionet tetimore dhe rregulloren e re të parlamentit që jemi në kufit e pushimit fare, domethënë të konceptit opozitar në parlament. Pra kemi bërë aty si shëtitje, për të parë domethënë modeling, dhe ndërkohë që kemi këtë hall. Dhe unë besoj që duhet mbarojmë, unë ja u kam thënë edhe vetë në debatet tjera televizive, telenovela PD nuk po bën asgjë tjetër, dhe këtu është ajo pjesa që dakorsohet me tonë. Beauty Full i famshëm që vetëm vazhdonte. Beauty Full i famshëm nuk po bën asgjë tjetër, vetëm se po i jep majorancës shumë tepër kohë për të bërë diversion në opinionin publik me hallin e opozitës, dhe ndërkohë që kemi keqeverisën që është në parametrat maksimale. Poli, për ta përmbyllur së bashku, si e sheh rolin e zotit Bardhi dhe lëvizjet që ai po bën aktualisht me e ka taktik? Shko, dhe më vjen një moment futem për zotin Basha se po, nuk e mora të plot le të themi. Zoti Bardhi kishte një mision dhe ja kanë thënë hapur. Ja kanë thënë në studiot e tyre, domethënë, ti nuk solle vulën, gati i kanë thënë për çfarë duash. Por për këtë periudhën e përballë dhe gjithë strategjia e tij, që shkërmoqja e si që u tentua dhe deshu arrit në 14 maj, më mos dalin e kandidatëve, pasaj kalimi pak nga pak, kjo po si jam e Berishën, e nëzori kokën, do më thëmë, si punë e strucit pak nga pak, dhe tani përfundimisht e kanë zirë hapur. Tani që është ja është, sepse mbrojnë që këto është ju me spakun, kur në botën e me spakun, nuk dalim kundra, me e tjere tjere, tani është komplet me të njëjtin... Se nuk votojë, se nuk ishte në kshit mandateve, se nuk votojë. Nuk është... Tani, kjo, pas kësaj situate, aji është ashtu, tani, sepse nuk kishte rënd dakord akoma. Në një dalje televizive, e emëroi zoti Berisha nën kryetar, këta kanë ndryshuar statusin, kur të sot është lajmëruar kuvendi, për të shtunën, dhe kuvendi në ndryshimet që kanë bërë në kuvendin para ardhës, tani të fundit, mund të marë vendime që duhet i merte këshili, që duhet i merte kuvendi, dhe aty do shikojmë që këtyre do të jepet në një copë brenda rithemelimit. Pra do të gradohet Zoti Bardhi për këtë veprim. Me të shikojmë dhe 27-ta dhe misioni vullës dhe do futen do ata shojnë aty si një xhep. Po unë kam idenë, do më thënë që Gazmet, Bardhi është një nga politikanët më të djegur, një vetvrasit të tilë nuk kam parë, arsua nuk e di qëfar është, sepse është nuk e duan asa tje. Nuk e duan asa tje. Do më thënë, ishte një... Që është do të lita, pse? Jo, nuk e duan asa tje. Po, dëgjo, faturën që kam bajtë të lullëzim Basha, për Gazmet Bardhin, kur ishin gjithë bashkë, nuk e kam bajtë rasë njeri. Dhe pikërish nga këta, nga këj grupë që këj vajtë atje. Këj sotin diste Shamin. Zotë Flamur Noka, kur ne para 3 muajsh, a i thoshte vila 800 mishe, kastrati oligarku, këj titri i thoshte... Jo, i tregon të vila zotin Basha. Flamur i thoshte bash me Taulan. I thoshte bash me Taulan balën kej, një në Vare, një në Burg, për njarin e Elbasanit. Këshu që ta lem këtë histori, sepse... është e mbyllur. Pyetja për Bashën. Do jetë to be continued. Në fakt se kemi edhe 27-ën përpara, kështu që do shohim. 27-ën ta ka dhënë lajmin Berisha. Sepse Berisha për irtë të vërtetës. Çohet protest përpara, para gjykuar vendimin e gjykatës, kështu. Berisha për irtë të vërtetës është një njerëz që brenda sistemit të drejtësisë ka informacion të gjithë politikanët. Ndoshta duart ju janë prerë, nuk kanë, sidomos te Spaku, se i kanë patur edhe te Spaku, por informacionin e kanë të dorës së parë.
Në qëse çdo lloj lëvizje të tyre duhet ta përkthesh me një lëvizje që po ndodh brenda drejtësisë. Dhe në qëse Sali Berisha po thret protest datë 27, në datë 27 është marrë vendimi kundra okay. Berishës. Nga njoftuar pra thoni. Po patjetër pra. Domethënë është ka informacionet. Në qartë, mi do të kemë kënaqësi të kemi edhe një tjetër temë përpara se të mbyllim sezonin politik të këtij viti. Mirë, faleminderit zoti Enardolli që ishit në frontline, faleminderit zoti Nesturi, faleminderit zoti Rita, faleminderit zoti Hoxha, faleminderit dhe Gens Burimi që ishte bashkuar frontline-it për sot. Ky ishte frontline, ju takimin e radhës të martën në orën 18:30 minuta. Deri atëherë, nga mua Marcela Karapanço, natën e mirë.